Atëherë, siç jeni dhe në dijenin e mbrëm ishim në polici, sepse vendosëm bashkarisht në mënyrën më simbolike dhe në mënyrën më të mirë të mundshme të vendosnim himnin kombëtar në orën 12 pa qereg, në orën 10 pa qereg deri në orën 10. Dhe ndodhi një incident e një nga kolegët tan, ka qenë ora 10:05 minuta. Do të thon 5 minuta sepse u dha himni kombëtar dhe vete polici dhe bën atë sjelljen e pajishme dhe ndodhi ajo skenë e pajishme. Dhe kemi qenë deri në orën 3 të natës. Në polici deri sa nxorën kolegët tan nga policia. Dhe ju keni qenë prezent. Ndërsa, si që e kemi paralajmëruar, sot është mbyllje totale 24 orë. Dhe si që a shikoni, jemi mbledhur gjithë për t'i takuar të gjithë dhe për të organizuar dhe vazhdimësinë e kësaj proteste. Pra jemi duke vendosur për vazhdimësinë e proteste. Sot është mbyllje totale 24 orë, përveç, jemi të mbyllur të gjithë përveç disa administratorëve nga Tirana që më lejoni ta them dhe këtë pjesë sepse blem për t'u theksuar, sepse është në interesin e gjithë bizneseve tonë si vlonja që jemi. Ndodh shpesh që etiketoni Vlorën, Jugun që ka çmime të shtrënjta e të tjerë të tjerë sepse i dim. Në të gjitha këto raste ju garantojmë që pronarët janë nga Tirana. Dhe nuk ka lezet që turistët e huaj, apo edhe nga Tirana e qoftë, të shajnë Jugun, të shajnë Vlorën për këto çmime, të etiketojnë Vlorën që është një qytet me çmime të shtrënjta, ku është totalisht e kundërta. Ndërkohë që administratorët dhe pronarët atyre restoranteve dhe lokaleve, bare, lounge-ve, diskove janë nga Tirana. Unë ju ftoj të gjithë turistët që mbasi të kaloj kjo situatë, të vinë dhe ma dëgjoni këtë fjalë, ku ka biznese Vlonjat, ju do të ngeleni gjithë të kënaqur. Sot jemi të bashkuar si asnjëherë që të gjithë bashkë dhe jemi të indignuar vetëm për shkak të situatës të provokuar nga policia dhe të kufizimeve që nuk i shikojmë të drejta. Pse nuk i shikojmë të drejta? Sepse vin polici dhe të thotë ndiq klientin që për ne është rrezik të ndjekësh klientin, ndërkohë që në lungomare janë që të gjithë duke shëtitur dhe unë këtë nuk e kuptoj dot. Nuk kuptoj dot që muzika është Covid, nuk kuptoj dot të gjithë të sjelljen në përgjithësi dhe nuk e kuptoj dot që të gjithë këtu që jemi mbledhur dhe nuk është një llavgoje që mbyllur gjithë bizneset në Vlorë në pikun e turizmit. Jemi të gjithë për të bërë turizëm dhe jemi këtu për të bërë orare mortore apo ku dëgjojmë këto eksperimente që janë ekstreme. Jemi të përgjegjshëm që të gjithë për pjesën e Covidit, shëndetësisë, të punojnë vetan, të gjithë janë përkushtuar këtu me shpirt për stafet dhe për gjithçka dhe ne kemi bërë maksimumin. Qofse s'ka reagim dhe sot, çfarë do bëni ne? Sa po ta vendosim në vazhdim. Sa po ta tash dhe vendosim vazhdim. Jam vendosur disa gjoba, do t'i kundërshtoni këto? I kemi kundërshtuar. Kemi kundërshtuar, i kemi kundërshtuar. Me sjelljen e policisë, domethënë sjellja e policisë është absurde. Domethënë dije ka qenë një tmerr i vërtet, kanë kaluar policët dhe jene kuq arrogant, terror, dhunë. Në biznes. Ne jemi paqësor, ne duam të bëjmë biznes të pastër. Kaq, nuk kemi asgjë. Jemi pro shtetit ligjor, pro policisë, po të merret me ata që duhet merret, jo me neve që. Taksa pagues. Njerëz jemi taksa pagues. Kaq.